Në një tjetër bashkëbisedim me gazetarët, kreu i PD-s Luzim Bashi kërkoi sërish kryeministit Edi Rama që të zbatojë planin 5 pika për rrimë këmbje nga kriza. Basha tha se kreu i qeverisë gënjen kurth ose nuk e njeh këtë plan, ndërsa i përgjigj interesit të gazetarëve nëse do pranonte një debat publik me Ramën. Gjithashtu kërkoi që SPAK të nisë urgjentisht hetimin dhe të hetojë për inceneratorët. E para punës që gënjen si derr. Sepse siç e shikon, ku është puna për të bërë karagjozliqe që e karakterizojnë 22 vjet me karagjozliqe e ka shtyr. Atëherë rrin me laps në dorë, e merret me lapsuset e mia. Pra nuk është e vërtet që se ka dëgjuar planin, e ka dëgjuar gënjen, si derë. Sepse gënjen, këtë e keni qartë. Sepse po të zbatoj këtë plan, nuk i merë do të baulet e eurove nga mafia e plerave dhe nga klientët e rrugëve të Florida. Pra ndaj bëjde njerë thirje SPAK-ut, të nisë urgjentisht hetimin dhe të informoj publikisht për këtë interes esencial publik qytetarëve shqiptar ku janë me hetimin. Faktet janë ashiqare para syve të gjithve. Edi Rama do të bëjë këtë debat me prokurorët e t'i tregoj atyre çfarë ka shtyr që të paguaj 75 milion euro mafias plerave, ndërkohë që vetëm një fraksion i këtyreve është investuar dhe tjerat s'janë investuar fare, janë zhdukur, janë vjedhur. Çfarë shtyn që javën e kaluar për herë të përsëritur, në mënyrë të përsëritur, të paguaj 2 milion euro mafias së plerave, mafias inceneratorëve, ndërkohë që thirrjet e dëshpëruara të shqiptarëve për ndihmë sa vinë shtohen. Sa për mua, ju a kam thënë, e për e përsëris, kërkesën për debate ka për 2006-ës, po mos keni shpresë se njeriu që ka frikë edhe nga fjala brenda partisë ti, nga fjala ime ka të merë, kërë që mos prisnin që të pranoj ftesën time për debat. Anullimi këtyre kontratave është minimumi. Është gjëja më e parë dhe më e sigurt. Po jo përsëris atë që ju kam thënë para 3 ditësh, mekanizëm antimafia ndiq paran, ku do që ta kënë quar, nga Zimbabwe, në Honolulu, e në Alask, ku do që ta kënë quar, do të ndjekim. Ma agjensit tona që do meren full time me këtë pun, dhe ma agjensit specializuarat partnerve tanë strategjik. Kreu demokratëve kërkoj që qeveria të marrë masën e këtë situatë e vështirë.